radhës është një tjetër kampion, medalja e artë olimpike në vitin 1984 në Los Angeles. Shaban Tërstena. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Kënaqësi të jesh në mes të kampionëve. Po natyrisht se është kjo me vërtetë është një kënaqësi e madhe që sonte jemi të bashku këtu që kemi çka të diskutojmë për këtë 100 vjetorin e shtetit shqiptar. Këtu në mesin e studio për herë parë janë dy sportistat më të mëdhenj kombit shqiptar. Edhe kemi çka të krenojmë. Sigurisht kënaqësia është e imja, ndoshta urdhoni në vendin tuaj. Janë të shumë sportistët të cilët i e kanë dalë të fitojnë një emër në trojet shqiptare, por dhe jashtyre duke mbrojtur ngjyrat e kombëtares AM dhe kombëtareve të huaja. Më pas i e kanë dalë që nëpërmjet këtij emri të përcjellin vlerat e kombit tonë në mbarbotën. Në të gjitha kohërat ka pasur shumë shqiptar që kanë shërbyer si ambasador të kulturës dhe vlerave shqiptare në botë. Nga shumë të dhëna sportive të grumbulluara, mundësi Shaban Tërstena është ndër sportistët më të mëdhej të kombit shqiptar në 100 vitet e kaluara. Në karrierën e tij sportive, Shaban Tërstena në gara të mëdha ka arritur të fitojë gjithsej 13 medalje, prej të cilave 2 olimpike në Los Angeles dhe Seul. Për gjithë djersën e derdhur në dysheme, Tërstena në mbyllje të shekullit e kaluar mori epitetin e sportistit të shekullit. Medalje olimpike. Natyrisht që njëherë në fillim duhu në emër tim personal, si një sportist i shekulli, duha të gjithve shqiptarve, ku do që ndodhen t'ju uroj, kitë dit historik, kitë dit 100 vjetë shtetë dhe kombë shqiptarë. Po me gjithse, jemi këto në salën, ku flitet për sport, e pash një arsye që vajza ime ma dha një flamur, që ki flamur, Ma dha emrin shqiptar. Edhe për këtë flamur, këta medalet janë fituar. Sigurisht. Edhe medalet olimpike. Në zbukuruar. Që kjo është krenaria e kombit shqiptar, sidomos në këta trojet ku jemi sot në Republikën e Maqedonisë. Për të diskutuar, diskutuan të gjithë këta personat që kanë merit për këtë suksesin, që na i arritëm një sukses që është për të befasuar edhe bota, përmenën se qëfar kushte kemi patë, se edhe qëfar lirie kemi patë, që kemi qenë në diskriminum në të gjithë aspektin njërzor, edhe prapë se prapë me vullnetin tonë, me forcën tonë, na i treguam edhe botës. I treguam se njeriu kur është i flakt për të fituar, për të arritë diçka, nuk ka forcë dikur që mundet me na ndërprej atë qëllimin që deri ditat e sotit që tha edhe gazetari i parë i sportit tonë zëre që ta është shumë letë. Në ato kohës kemi gëzuar as të përmenet flamuri, as të përmenet diçka madhështore, kur dije se dikush me siguri. Në ndërpres, ju të shkupit përfundimisht keni i prirje për koreografi. Po, jo, bashkupi... Për kujdeset për në zbukuruar dhe skenet. Nuk është, bashkupi ka qenë maj diskriminum që s'kanë pa drejt flamurit të përdorët. Vene tjera... Ndështë atë ndjenjën e keni mbajtu të mshirë. Po, e kemi patë flamurin, zemër e kemi patë. Po, flasë tash, që tash në fillim, se me të vërtet, një popull, së kur që është Kina, 1,2 miliardë, apo India, apo shtetet tjera, ata janë popull gjigant, nuk i kanë këta sukseset që i kemi une me kilojgën tim. Qëto, në qytetin e Shkupit janë 5 medalet lojnat olimpike. Nuk i ka së Kosova, as Prishtina, as Tirana. I ka Shkupi? I ka Shkupi. Ta është krenaria që mund lirisht të krenohet gjdo shqiptari Shkupit, apo gjdo shqiptari Macedonisë. Besoni se ashtu është. Po, kjo është histori. Kjo është histori. Nuk është histori se ne historinë jemi fati madh që nuk jemi politikan, nuk jemi doni shkrimtar me na shkruajt historinë. Se historinë e sportit, historinë e sukseseve të tonave e kemi shkruajt vetë me njerëzën ton, përmend edhe trajneri jon mentazi se çfarë mundimi ka qenë që ata vitaminat as i kemi ditë, në çfarë kushte kemi qenë, i kemi zrip ka trupi ka 12 kg. Për të arritur çfarë sukseset për komb edhe për flamur. Gjithsesi duhet
Ta kujtoj për to shka foli Shabani se nëse më kujtoj tash kam kalu me sigurit vetë 12 vite pa të ardhe ose për Gjermanisë ose për ka ishte o morem më vetur edhe të parën shka e morem më rëshove kamgën e Jusuf Gërvalës. Shtu që thot nuk është që vetëm tani që i thamë se tani jemi të lirë dhe mund t'i shprejhim të gjitha të djenja tëme. Por Shabani ka qenë gjdo e medve të patrioti vërtet edhe kërkun se ka mshepat edhe nuk e ka eshte. Sinqerisht në befasërës në të. Dëgjone, këtë flamur që e lash këto, të ndëgjoni madhe i vogën, edhe zotri profesorit që tha në flamurin, është e vërtet që ne kemi ngre, kemi dhonë atë kontribut, kemi pru medale, mirë njoje në 4 raund të botës. Kemi dhonë për një shtetë, për një flamur tjetër. Po, shqiptarë ta kuptojnë se në atë bedestalin botërore edhe olimpike ka hikë gjaku i shqiptarë. Dua të them edhe në disa fjalë për këtë salën madhështorë, salën ondra e gjdo shqiptarit ka qenë që kjo i arriti qëllimi tash të bot një salë. Sidomos ka qenë ondra se ne, unë jam pikërish, jam fillimi i karerës time bashkë me trenerin tem në ata vitet 1977 kur hap edhe klubi në klub në atë klasën e shkollës së sallës së Tlirisë. Ki ka qenë çdo herë, jo vetëm e imja, ëndra e çdo sportisti shqiptar. Merret vetë, po duhet ta them diçka tjetër që na tham pak përpara që ne krenohemi me sukseset e gjithë shqiptarëve që kemi arritur. Po tash, qka i lojnë brezën e arshëm? A ka dhe një njëri, për shembol, qka do t'i lojnë brezën e arshëm? Neve në la Seferi, në la Sidu, tash unë jam i fundit që karirën teme përfundova në lojnët olimpike 96 për shtetin e Macedonisë, që përfundun, sigur që e deni, me vendin e 5. Po, kush janë tash këta para asitonët? Pasarësit, kush janë? A kanë lënë zhurmë? Kush ka punu këta 20 vite e fundit? Ku jemi tash ditën e sotit? Tash flasim, asë një që 20 diçka vite nuk kemi kandidat lojnat olimpike. Zotri, lojnat olimpike vitë 68-ën, dere në vitin 1960, gjdo sportist shqiptar ka pot normat olimpike. Ndërsa tash në mumit të lavdromi, të ngremi, të zbukuromi, fjallët e bukra, edhe them, tash është për me shvizu këtë salë, e të regojë edhe trenere, që me kushtet katastrofale, pa diskutim, tash për me shvizu këtë salë, do t'jenë disa persona që do ponojnë, t'ja apin atë zemrën, t'ja apin atë vullnetin për t'ja rritu sukcesin. Jo, e pam hapjen, edhepse isha une këtu, po pa marë pasysh pëse janë disa persona atë që kanë dhonë, po për këtë salë du t'i falendroj shumë kryetarit komunës bashkë me stafin e vetë që dhanë një kontribut jashtëzakonisht madhë edhe një personit që është edhe ka qenë sparing partnerim Ali Imer Kadriu që me ka qenë mundës, po nuk ka dhonë kontribut shumë si mundës, po ka dhonë me kapital për të reguluar atat andre dhe gjdo shqiptarit. Kjo është dhavzote që pa ndryshumë, pa ndryshimin, pa eksperiment, ajo do tjetë si një kukëllë, nëse nuk përnohet ata që ne, që nga ka dhonë zemër rënerë jonë, ha këtonë, se për me të shfërzot, natërshë të shfërzot, me vullnet të shfërzot, jo vetëm me fjallë, krenaria nuk është me fëmi, zotri. Me fëmi nuk është kreni e kadeta, pionerave që organizojnë mes Bugaris, Shqipnijës, Kosovës, që tu kemi mes, s'po mund, kur të shkojnë në për kampenatet evropiane, botërore, edhe për kadet, nuk ka shans në marrë. Shumë shkurt, Lidi Dërstena. Ne diskutumë ata që ka u deshke të kuptojnë rinia e sotmit, që tash për në fund, une e kisha bo apel, nëse do në t'ja rritë një qëlimin, se gjdo njeri, kryu se ka kryua si është ma mirë. Se ajë që është komplet, mos shkojnë, thojnë, mendojnë, së kur që mendojnë disa, vetëm talenti e ka mri, pëse ka qenë talent. Une për jo bëjmë me dje, se 99.000.000% është vetëm 1% talent. E 99.000.000% është puna, vullneti edhe zemra.
se ata une nuk kum bo kampionat, që të thamë edhe këta, me të vërtet, i vetëmi une jam një kampion, një sportist shqiptar që ku mujtë 13 kampiona botërore, që janë ka 7-8 herë kampiona botërore. Nuk është pak. Do me thonë, une nuk jom bo kampion për një stërvitje. Një stërvitje. Une 24 orë kum punu gjdo natë, gjdo stërvitje, kohën kur se kum hupë kote e kote. Pra ndaj, vazhdojnë nëse dojnë. Vazhdojnë se tash keni qka mune me adhi qëllime, keni qka të krenohën me sukseset tona edhe sportisave tjede. Sigurisht. Sukses edhe me fatë 100 vjetore në arshëm, se kjo 100 vjetore kaloj. Tash e keni shumë ma letë kja rrinë qëllime.